Deputetja e Partisë Socialiste Vasilika Hysi ka kërkuar dorëheqjen e kryetarit të Bashkisë së Tiranës Lulzim Basha, pasi sipas saj ai po i zëfrymon Tiranës, duke ndërtuar në zonat e gjelbërta. Sipas Hysit, Basha nuk po e mban premtimin për rivitalizimin e liçenit artificial dhe ndërtimin e një parku të madh sportiv, duke dhënë leje për ndërtimin e një pallati shumëkatësh. Ne jemi këtu se na ka sjell Luli i Saliut. E keni dëgjuar kohë më parë se këtu do na ndërtonte parkun më të madh sportiv në Ballkan. Dhe ja ku jemi sot për të parë që ai sikurse Saliu po jep gënjeshtrën më të madhe. Jo vetëm që nuk ndërton parkun më të madh të Ballkanit, por po e shkatron atë. Dhe po e bën pikrisht në momentet ku po i vjen fundi në karrigen që po ri, të cilën e ka marr jo me zgjedhje, por me vjedhje. Mëtej Hysi ka hedhur poshtë edhe pretendimet e bashkisë se ka mbjell 23.000 pemë, duke i krahasuar me deklaratat e ish-kryeministrit Berisha, kur thoshte se janë ndërtuar 10.000 kilometra rrugë. Ne i themi të largohet, të jap dorëheqjen, sepse nuk mbajti asnjë nga ato premtime që tha. Ai thotë që jo, unë nuk e shkatrova Tiranën, por kam ndërtuar, kam mbjell 23.000 pemë. Ne i themi se po gënjen. Ai thotë që fajin e ka qeveria. Ne i themi se ke braktisur Tiranën. Ai thotë që fajin e ka policia. Ne i themi se po merresh me politikë. Ai thotë fajin e ka parlamenti. Të nderuar qytetar, sikurse edhe Saliu, Luli megjithse është më i ri se Saliu, gënjeshtrat i ka më të trasha se plaku i shqupit.